Kini menduar për pensionin tuaj? Kini do një plan pensioni vullnetar? E njihni planin e pensionit të ofruar nga fondi më i madh në Shqipëri i pensioneve vullnetare Sigal? Fondi pensioneve Sigal, pjesë e Unika Group Austria, operon që në vitin 2006, me mbi 12.7 milion euro asete në administrim, dhe i shërben 80 subjekteve dhe 9.000 antarve, duke ofruar interesa vjetore deri në 4%. Çfarë është pensioni vullnetar? Siguri, investohet vetëm në titull qeveritar që emetohen nga Banka e Shqipërisë. Fleksibilitet, mund të kontribuone në llogarinë tuaj kur, si dhe sa të doni, pa limit dhe pa obligime. Transparencë, me anë të llogarisë individuale online mund të shikoni performancën e fondit tuaj. Këshillim 24 orë. Nëpërmjet fondit Sigal, ju mund të këshilloheni në çdo moment se si të përfitoni më shumë nga fondi juaj. Antarësohuni sot në fondin Sigal dhe hidhni bazat për një të ardhme më të mirë, për veten dhe familjen tuaj.